Luiz Ejlli bën mbylljen e tij në turin që ka nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i fundit është në New York tek Amazura Club I bën thirrje fansave të tij të zjarrt të mos mungojnë sepse edhe kjo do të jetë koncerti I fundit që ai do të mbajë në këtë tur të nisur në Amerikë prej disa ditësh. Ndërkohë sigurisht në të gjitha koncertet e mbajtura ambienti ka qenë plot e përplot nga fansat e tij të zjarrt.